creștat lisi, bucur trica plisi, kjo tradite vjetër prej fare fisi. Shqiptar me shtat lisi, bukur trica plisi, kjo tradite vjetër prej djepi e fisi. Bukur i rin vashes, bukur djalitri, si plisi jugu, si plisi veri. Bukur i rin vashes, bukur djalitri, si plisi jugu, si plisi. Festa jon me plis, nga jugu veri, treja edhe tri. Veshur ku qelzi, plisim ba me kry. Një është Shqiptaria, jo nuk bëhet dy. Një është Shqiptaria, jo nuk bëhet dy. Gërshetat vashes, mbi flokun e djalit, shkelqen bukur plisi, barë si bore malit. Mbi gërshetat vashes, mbi flokun e djalit, shkelqen bukur plisi, barë si bore malit. Plisi na bashkon, kuj thon shqiptari, na lindër beteja, na linda shuni. Plisi na bashkon, kuj thon shqiptari, na lindër beteja, na linda shuni. Shqiptaria, jo nuk bëhet dy. Festa jon me plis, nga jugun veri, treja edhe tri. Veshur ku qezi, plisim bar me kry. Një është Shqiptaria, jo nuk bëhet dy. Një është Shqiptaria, jo nuk bëhet dy. Yeah.
filu. Organizator, ndihem shumë beneficium që kemi pasrat dhe kemi gjetë në mirë kuptim me drejtorinë e kulturës këtu në Kamenic dhe me drejtorin e shtëpisë e kulturës në Kamenic që të organizojnë ditën e flisit këtu në këtë vend, në këtë pull që normalisht ka një histori të veçantë. Ju falenderoj gjithëve që keni ardhur, që jeni këtu prezent, gjithë do të jeni aktiv në format të ndryshme gjatë punët që do të bëjmë këtu në ditën e plisit dhe në promovimin e librit Dita e Plisit që e kemë këtu përpara. Si për çdo vit që e bëjmë njëjtën gjë, edhe për edicionin e 9 do të jetë e njëjta që do të përgatitet dokumentarin, do të përgatitet libri, sepse ky manifestim që mbahet këtu po që se nuk shënohet përmes shëritit të kamerës dhe normalisht përmes librit, shkrojnë në libër me siguri se një ditë harrohet se është mbaj. Për qenë një trashëgimi ma e gjatë edhe për gjenerata që vinë, normalisht edhe pregaditën të si që trash ma parë. Kam shumë miqë, shumë njerës që kam i përshëndetën. Por, ne përshëndetit dhe shkojmë pjesë pas pjesë, se një pjesë për ju dhe ta kene dhe fjarën, dhe ta kene dhe nerin, dhe normalisht që ju ta kanë që për e kishullin ta përshëndes, agronisa që dijen që organizën ditër e plisit ndaj Tiranës që jenë këto, kanë marë rrugën nda Tiranës vinë, nda shëshjoj dhe tjerë zbashku me njeve. Falenderoj dhe zonë shpiz. Pastaj, në këni ndëru me ardhin e juaj. Pastaj, kem drejtoreshën e kulturës që posa e erdi, e përshëndesim dhe falenderojmë për ndihmën, edhe pse asë nuk njemi, asë nuk kemi po, asë nuk kemi taku, por shumë letë jena marë në vesh, pau taku për ditën e plisës, se si më shku, si më organizu, e vesh pas në Mefaili ka qenë normalisht krahu i djatë në organizimin, në bashkëpunimin të të ne. Libri sigurisht se nuk ka mundësi të bëhat. Unë jam i zoti me të bu materialin e fotografite, me pregatite, me bon kret, ljëmsh, me bon, po aj që e këfjell, aj që e bën libra pranë Bozhalja, edhe falendrej për këtë punën që e bën për 8 edicionit e kalura, sigurisht edhe nomin e 10 nuk dhe të ne mungën në punën e tine. Sëpse, në vitin tjetër e festojnë 10 vjetorin, është vit jubilar. Është të një mesin tërë, kemë edhe rapsët, kemë edhe valtarë, unë. Së cili dhe ta ketë pjesën e vetë, edhe kemi poetë, që të shlezojnë poezi. Po, dhe ti kemë edhe Barceleta, se kemë njerën e Barceleta, me këtu që normalisht, dhe i ka hi edhe ti të regonë, se jo vetëm që i të regonë, po i ka hi edhe ti të regonë, më zaferin anekdota që kemë, anekdota, anekdota në otë. Tash, këm edhe tjerë me përshëndetën, po pjesë të jadonë, normalisht, fjallin së cilit edhe dhe tjeti përshëndetën. Ndë gjundë pak ma parë në Asmi Hajdari, në rapsodi në Asmi Hajdari, me një hëmë hyrës për kullën, për ditën e plisin, që normalisht edhe e hapi manifestimin me atë këmë, se me siguri e meritan i dorë të rëkinqë. Thank you.
recent se... Sigur është kem dëshirë të ndëgjëm një kong, rapsëdike, dhe dhe të shkoj me Selahedin Berishën edhe Halim Gërbovci. Halim Gërbovci. Gërbovci. A Gërbovci. Halim Gërbovci. Urna. Që ne erëm dhe
por shumë informacion edhe për të zona etnike. I falenderoj që pasi të prekëzoj dhe normalisht i lështë e të punën e tyre e vazhdimoshme, që kanë bërë të përndisim dhe ditën e pisit, e cila duan është ka është kohëtë në saj që dhe të cilë njësë për është pasë fjesë për këmëdare, për arsye se shtisi, ditë e pisit, pjesë e pisit, mund të jetë një fjesë që unifikon të gjithë shqiptarë, mund të jetë, pa përka si feje, pa përka si politike, pa përka si krajnore, dhe mund të jetë një fjesë normalisht që bën një konifikim. Për pisin, normalisht ofkohet, hitet dhe dhe hitet, duke të shka pjesë nga pjesë, që normalisht të shuhet her pasire, dit pas vite, nuk arrit aty ku është telefonja e përmëgja e shpisi. Unë e nga së për këtë ditë sotit, jo që nuk pas aty ku në tjetër punë të publikoj, por e lash që të bëjtë rratë kësaj dite, e kësaj date, e këti aktiviteti, një punim pikësh për pisi. E po më mërtuje lashësia ku një pisit në shqiptarë. Ku pra qilët është normalisht që qilët për mes pisit edhe dhe me këzbushin, ose për të i qilët. Lashësia pisit, është i lashë sa dhe tjeta. Ka atë zana, ka atë sana, ka atë fakte që edhe Elena Trojës ka pas pisin, jem të binjatë të Zeusit, Odiseja, dhe për mes pisit ne marim e atje si sërisë, e cila edhe mund të rejtët, edhe mund të harohet, edhe mund të vëllohet, edhe tjerë të morën. Pra, se gëgatë të shtënësia e shenës relikë, kujtim nga baba. Plisit dhje që është majtë relikë e veçanë. Pra, një kujtim i veçanë nga baba. Edhe kërë, ka të bëjnë, të kështë me kujtën e plisit. Po ashtu, plisit është një element paganë. Pra është e me konkret, është material. Një kësështë të përskudime pisit ka përmën që pisit të matë më minjë e të matë më fërtë. Përskudime dim që normalisht në tokat e kushtora e kanë sulmu krasë pisit, krasë shqiptarët kanë sulmu dhe pisin. E kanë pasë mërë pisit paqë sa dhe shqiptarët. Kur pisi e shqiptarët me pjesë në betej ka dalë, kushtusët ose kundërshtarët e kanë lije një të mërë. Qendresa për mos të mohuar pisin. Ne kem raste të djetra, të qina, edhe Kosovë, edhe Malzi, që ka dhanë jetën mos për zëvëcu pisin me kapitës e në fajkatës. Edhe këtë përpjek me mua në rëdjansë kisa raste. Pra për i ka dhe shkallinqë. Pisi barë është dhe me të lashtet që ka shërbyar simulis e buro e kokës. Pra që ka pasë kopet ka tjera, kjo është maj lashtet. Dhe të gjitha të treva që kanë marë pisin, normalisht me këtë element profesuin dinjësisht dhe dinjësisht të mund të kumë shqiptarën. Pushteti okut i pisit. Edhe këtë më kjekë që të trajtoj pushteti okut i pisit. Pra, se qa pushteti ka, qa pushteti në misërjës ka këtë objekt. Për mes pisit, dhe mund normalisht edhe pisit barë janë falet që janë në rrallë. Pisi barë, nivel, është me nivel qartë të burës të gjitha molesa tjera që kanë, ose petka tjera që kanë kukët tjerë balkanit. Edhe këtë për pjekë me të eduë gjërësisht të pikë. Pushteti shpirëtëror i pikë. Bërë kjo, është një pushtet që normalisht e ka dëmë në shqiptarën, pushtet të misteriosë, dhe ati ju kanë delivuar shumë që nëjme. Pjesi borë është mjetë identitarë fundarë shqiptarë, edhe të një përpjek me e tajtuve. Pra për i kalin kalimti, si pika së përshena madrështë nuk është ku avëndësia. Forësa ku të tisit dhe edhe të këthemat. Dikur o thonë që në madrështë thema po kalli pëllberin, bërë burë, kurse tek një shqiptarë, thema o më burë të më dhënë pisit, o më burë me darë kra bashkërëtit, a më burë me shkullë dushë, a më burë edhe me zërënësu ma shkullë shpisë kërë shka pasë, edhe me ndalë për zëtë hodërës. Bajtë e apisit gjatë ceremonijë fitare. Historikisht, tradicionalisht, ka qenë që është bajtë pisi. Dhe kjo element e ka njëkë, e ka gjithë kërë që në vetë, për nëshë i sëtë që normalisht a i përzënësot
gabimisht me tjerë element. Dhe kom gjetë materiale, kom gjetë fotografi, dhe kom pas kishe. Nuk e më se zëmësojmë, asë ceremonisë fotografi me dishka tjetër. Falinderit, Rani Sajodia, për fjallin, për referatin që e paracit, për kumtesën, e cilja normalisht ka disa faqe, si që këtë i thamë dhe ju, dhe libri, po të të janshmi, e tërë materiali dhe shkën në libra o dhe botohet. Tëtë e di që e kurseve, mosën që shkësh me disa. I përshëndes gjithë ata që erdhen ma vanë pas i fillu, jenë mirë se ardhen. Me qënë se sëtë cëllu i ka me pas atë rejnin e vetë, ku t'i vjetë, ka me qënë i përshëndetur edhe me emën e mbi emën, që që mirë se erdhë gjithë ju që erdhë. Të shërë që të mësë ljohë një dhjë tjerë që gjeni orë maherët, por për me u qëtësu me të një shpijetin pak në ditën e flisit, në zmi hajdari o këtu, me një kongë dhe bukur, urë në zmi hajdari. Okay.
antare të këshillit organizativ dita e prisit, që nga fillimi e gjermësër, që ka do kontribut gati mas shumë të se tonë ne, dhe këj është shkrimtari, poeti, publicisti, kritikë u letrar, prend bërgjale, i tjilët dhe të paracitët bëni kumëtes për prisit. Dhe më hasë sëtë teme ka sofra shqiptare. A dhe prend bërgjale. I përshëndeti për gjithë ju që jeni këtu të pranishëm, dhe sigurisht se sot kjo ullë memoriale për kujtimore që është edhe një përmendore lirisht shqiptare, po jesho sot bukur me pranim të uaj dhe me gjithë tablisat barë këtu në këtë kullë. Dhe për fillimit, kjo është viti 9 që këtë manifestimi barë në për kullat memoriale, që ka në rëndësini vetë. Dhe është përpjekja që t'i bëjmë bashkë gjitha këshaja të etnis shqiptarë. Edhe prishë në bardë, dhe më thonë me cilin shqiptarë dalohen ku do në botë, për këtë shajnë që e bëjmë që dalohen për cindra, për të thamë dhe mira, popër e tjerë. Po dalohen dhe për veshën skomtare, si kur janë të vajzat bukra, këtu i shmeti me veshën komptare, rapsatëve që i kemi këtu, dalon edhe me instrumentet dhe këngër shqiptare, por dalon edhe me sofrën shqiptare. Në gjithë të kontesa, dhe sot unë i kam përmbledhë, në të ishte me disa punime tjera për libërat për pashëm, në një vëllim që quat shenjat e etnis, janë kontesa, nga manifestimi dita plisit, në 8 edicione, ndërkohë që tash janë edhe ishtonë edhe këtë kontesa tjera të shojt pala për një të vëllimi 2, përdoj. Dhe në edicione tjera është trajtuar tema aprisit, tema akullës, tema të tërmirë shqiptare, pushkës, edhe e shumë aspektet të tjera, që ka ditë sonë, kësa radhe zhjoda një temë të veçanë, që është në shumë punë për etnografet, për folkloristët, po përgjithsisht edhe për botën tonë, që quhet sofra shqiptare. Këtë është pak fragmente që të mos u lodhë shumë. Ashtu, si që përfiturojnë shqiptare me plisë në barë bikokë, me kullën e ti, me odën e ti, me lahutën e qifteli, ashtu e dalot edhe me mikpritin e ti, proverbiale, e sidomos me sofën e shtruar shqiptare. Në traditën shqiptare, sofra ka kuptimin e shtrimit të bukës, ushqimit për mësafet në shenjt vakteve të ngrënës mëngjes dhe të rekëndarë, po ashtu ka adhër kuptimin e mikpritjes, apo shtrimin e saj në shenjt të gzimit të zisë e tjerë. Në qalion një shqipe, sofra përkofizot kështo. Në një, tryës, dërrasë, shumë e ullet, në trajt të rumbullakët, rrës e qire shtrot, denjor, për ngrën, apo si thuhet ndryshe tryës a bukës. Në dy, tërsia të ftuarve që ullet njëherës, rrës një tryëse në një dasmë gosti e tjerë. Por ka edhe kuptime tjera figurshme dhe frazeologizma shumë ta që i shënën fjallori ju dhe që i shënën edhe gjoktarë ta. Në fjallorët enciklopedik, personë të nëtu se është element i kuzhinës mesjetare që shërpente në vend të tryëzës e tavolinës e ushqimit. Kështu thuhet në disa fjallorë, mirë po është e sa kjo do të shofim pak më vonë. Edhe njëherë, sa to që në gjirën në përjarë dhe orientarë që fjallin sofrë të gjithë të logët e studius të ndeshmojnë se tradita e sofës ndër shqiptarë janë më rënd i lidhe. I farim dhe për kujtës. Farim dhe për më bërgjala për në tesën e për qitur. Dhe tani dhe të shkojmë me një këndë. Kush dhe të këndëmë? Se dhe Edin Berisha e Halim Kërbafsi, urmanja. Thank you.
Tani, radhën e ta, muzaferës mahni. Me anekdota. Por në muzaferës. Kjo punë e gjerimi, kërkoj faqes. Uj. Qa tja? Ma qëtë si pa. Uj. Që tu a mund që përkora me qëtë pa. Êshtë mërësi edhe privilegj një përseshtë dhe që në manifestim dita e plisit në këtë ku me musafir tonë të liza bërë. Pra ndaj, edhe në rejnje e veni me ju përshëndit tonëve me një përshëndetje anekdotike të marxizmo. Atje, ku shkon musafir, i zoti shpis e ngrejë dollinë dhe i thot mirë të shkel kama e mirë të fol goja, sa kofsh e mnofsh. Ti që erdhe, në këtit lume e në këtit gzume me jeshu këtë ven e këtë kuven. Musafiri në shaj respekti për të zotin e shpis e ngrejë dollinë dhe i thot armiku kësoj shpi e kotë për të i devit zi. Me një kasodhë me koshtë, si vrena si jashtë. E këto fjallë një kofshin, si balë të gardi, si larushku, turkut e si samoni mushku, si vana bardokut, si njolti musokut, i boft mirë stomokut, e i uritera të zotit konokut. Kërin dëgjova kumtesa të i profesor Prandit dhe Grunit të tjere, më kujtë mu e një anë i tukë. Dërvishë rëzhoja ndër rektor të parë në vizitë në Shqies, kur diplomon një student, i thot urime edhe me konserot të veçantë. Kur përfundoja e cërëvëni, po e vesin kolegë për thunë profesor, pse veç këti nga i the urime edhe me konserot të veçantë? Pa i thash këti, sepse këti e dhe i ta. Po, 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 sepse me konserot, me konserot të veçantë, meritojnë ata që bojnë shkencë për e hongën bukën e shkencës. E jo ata që hongën bukën e shkencës, e shkencë nuk bojnë kur. Pra dhe i këtu, një konzorot të veçantë e meritojnë Bacaj Smet, profesor Prendi, agronit gjithë ata që po kontribuojnë për plisi. Dë shok, dë duhanji. Njoni ta maqari ma, su kur puna jam e qështo. Se herë hangë e darë, këta, kur i arë kërani e qëtë me pitu hanë, u që i ke shkëjtit e i kërë jetë. Një ditë prej t'iq, u lëllë kë. Paj, hangër dorë, po shkon t'aj, e murë kë, e shtin i ndro, e pritë, i ollën, ta shkëj që i një kutin, e marë i cigare, e shtin i në kamish, e dhe jesë s'pja që t'ra t'i heq, ta shkëj t'a maqari për i thë, hej t'i hej, kamishin me nej, gjuje kutin kënej, ta që shto kona deti, po boce ko për veti, kësa herën për ta qesta, herën djetër, ndash me pido honin, ble edhe tonin, se ta qes hamonin. Para kurse, shkojmë në Gjermani edhe merë për kru një nuse dhe zake. Familjes nuk kjerë një rrish, pa i kështë vendosë. Vite tona shku në ta nuk kërë dhishë në Kosovë. Mas lukte, e merë nuse dhjen në Kosovë, atë natë që dhjen tonë shpjen heshtje. Së jarë një rrish, mirë pa ja kishë mësu gjuhën Shqipe, ja kishë mësu dhe traditën, në jeset më në gjësë kërë që, shkoj drejtë dhe baba. Ta baba e pinë ka i kafe, më nga një këshyrë për ta e bimë dhe mi. Ta qëfar e do? Mesme, ore njështë i kafër, e nëzirë një qëndë. Pe që një tukë me pare, ta bo, këto pare i kjeni që ju kështë djekë shpija. E nëzurë dhe i tukë pare tjera, po thotë bo, këta këto pare i kjeni dhe i në vitri me ongër me pi, qëka tja do qepi? Se ta, në vitri keme orda petë, mi për zurë dhe i kjese, ja kështë blenë lip tjes barë. Ja he ke plisin plakit, jam në i trejo, ta bo, pe pojshme shnetë. A tërë plakë, e djerë që jere ju drejtë në pëjtër, ah, bardhok jam bo, po zbre? Sët, me një tem ka pasme më paracitën profesor doktor Shafik Andrej Salami, i cili organizon festën e plisit në Tetovë. Por nuk ka mujtë me mbrejtë. Dërsa Gjemeladin Salihun i kem këtu organizator i fesës prisit në Preshevë. Por në... Përshëndetje për të gjithë, pjesëmarrësit e manifestimit dita e plisit në kullën e Kadrizekës, organizuar nga Ismet Krasniqi. Përshëndetjet i përcjell Gjemeladin Salihun,
kryetari i shoqatës për trashëgimi dhe krijimtari kulturore e Luginës së Preshevës dhe profesor doktor Kadri Selami Oti, kryetari i shoqatës për kulturë dhe shkencë Pellazgët në Tetov, i cili për shkaqe objektive nuk ka mund të vi ta përshëndes këtë manifestim ditën e plisit, po të dy shoqatat, edhe shoqata për trashëgimi, edhe shoqata Pellazgët nga Tetova, e përkrahim që dita e plisit të shpallet fest kombëtare dhe të mlidhen materiale, argumente, fakte për në UNESCO. Organizimi i manifestimit kombëtar Republikën e Shqipërisë nga avokat Agroni Sagjedia, nga Republika e Kosovës nga Ismet Krasniqi Lala, nga Republika e Maqedonisë së Veriut nga profesor doktor Shefi Selam Mejpoti dhe Luginë të Preshevës nga Xhamaldin Saliu, profesor, është një dëshmi e ngritjes së vendijes së këtij kombi me qëllim të ruajtjes së trashëgimisë kulturore dhe të gjitha vlerave të mundshme kombëtare. Tetov, 21 korrik 2022, profesor doktor Shefki Selami. Ju faleminderit. Faleminderit. Më ndesh shumë. Do të ishte gjë më lehtë për këtë kontest të shumë anshme, po e quaj ashtu me shumë shumë faleminderit. Me qënë se mërë diqka në këtë farë dorën time që pata një shkrim, ka mërë diqka pa u thonë që unë kisha qep me thonë. Me ndova ta thamon, po zdu me thonë në. Po ka me thonë prejmi. Që tu prejmi ke leo dhe resht, ta pa me thonë thuj, se ma të ndryshem zonë në të njëri, e thuj ti. Dhe të bëtë gati ansambli i Lapushës, zërë i Lapushës, dhe të pregaditit. Fjala është për disa thënie popullore që i përshtaten plisit ose thënie sofrës edhe bukës. Buka Kosova shumë kujtja ka thy qafën. Ka një momentet shumë të këtu që topi ka qenë edhe duardhane bëjarë. Shpis mirë, kur nuk i ka mund bukë pushka. Ose sofra e fjala fjalë. Sofra shtroje edhe me bukë krytë. Ose e jugur kjo një tjetër, kush veti i paftuare, gjithë sofrën pashtruar. Ka me dhe për tjera, po... Ta, kësa rrë dhe jaftoj të tërë. Me të marak më smidhë. E presëm grupin nga Malisheva. Zërin e Lapushës nga Malisheva. You disc mode. Thank you.
falinderit și ca zările la fușă, îți marișem, pe cât pic ce, da? Po mă rog bine që ta prezentoj, vëllimin e tijet, Dita Prisit, që përfshin komtesa, kronika, reportaje, poezi, anekdota, komente e fotoalbume. Por temi fotoalbume, i smeti është Dashamir i Madh, i fotografisë, do shtë në drejete sociale keni pa që Vladimir Gjume, 10 apo 100 fotografi, nga ngjarje të ndryshme, ambiente të ndryshme, raste të ndryshme, çaste të ndryshme e tjera, dhe të gjithmonë përcjellse e këtyre ngjarjeve. Në fakt edhe vëllimi i tij, sikur që 7 vëllime të përpashme, përfshin një strukturë të ngjashme, materiale që konsiderohen që vlejnë, edhe për të mbetur shpapu, trashëgimi, eponimeve, shkrimeve, ngjarjeve që kanë ndodhur në këto manifestime. Pjesa parë, për janë kronika hyrëse, komtesa, fjalë përshëndetëse, në cilën këtu bën pjesë që e përmene recensioni, që i Rajm Sadikut, udhëtimi i një veçanë duke u shoqëruar me Prisin, Ismet Krasniqi me një kronikë që është për 8 vjetë, rrugtimi 8 vjeçari manifestimit Dita e Prisit në Kosovë 2014-2021 nga unë si autor këtu janë një dy tema, njëra kulti i nderit në traditës shqiptare dhe një tjetër që po ashtu ka të bëjë me këto manifestime është kultura dëgjimit në traditën popullore. Jusuf Bytyl që ka po ashtu një kronik interesant, është gazetar, Zymë, pjesëmarrë e rëndësishme në manifestimin barkomtar Dita e Prisit, i mbajtër pashtu një zymë. Janë ndohësana e Lullash Brigja nga Shkodra, të cilët shkruajnë për edicionin 8 e ditës e Prisit barë dhe kanë botuar në gazetën e tërë Dugagjini që dhe në Shkodra. Pjesa 2. Janë poezi dhe krimi letrare, pashtu dhe këmpë popullore, nga Rifat Berisha, Musa Jupoli, Gani Bytyqi, Palso Koli, Rajim Muajgjeri, Osman Goranci, Lullash Brigja, Nejat Regja, Drita Shqylla, Mikel Gojani, Mentor Thashi, Jusen Diveri, Ajet Shali, Ashmir Morina, Agim Desku, Lullieta Dragidela, Hamit Majkosi, Shaban Plana, Skander Zogaj, Ram Thashi, Refki Reshitaj, Minire Rokovsi Hyseni, Syl Bajrami, Ymri e Beqiri, Idris Berisha, Rahim Sadiku, Aragip Qiku, Nehat Jahev, Fazli Feratu, Safet Hasani, Gjon Gjergja, Ismet Kresnici, Majon Osmanaj, Bokurje Qerimi, Sponca, pas ta vjen një letrë përshëndecin nga Zymer Ujkan Eziri, studiusi për të rështikës, Sedi Berisha, Porto Minjese, mande, edhe me fjallë tjera përshëndecë dhe kronika vizë, edhe se vinë, Ndosanaj, Tahir Bezani, Zeqir Mehmetaj, e tjerë. Edhe, po ashtu, i shmeti ka dhe një herës e qëtë për librin që e prezentohën në këto. Sedi Berisha, libri për bjullet, me një esete Sedi Berisha, gjumë, të po qëfar ishte aja që ma të regon të prindim me plis të barë. Të e në disa emra, dhe më thënë ka bukur shumë emra që përbëjnë edhe krime letrare, po edhe esejstike, edhe kronika, edhe konime që kushton traditës sot, plisit e tja. Në pak kjo kjo është që posë gjashë. Gjithë një me e përqillo me fotografi dhe me fotografi. Mir sa vart du festa no Oh!
Melodia, ju përshëndes të gjithë dhe këtu pranishmit. Dhe duhet të them se na kemi një radio të Melodia, edhe kemi dy oda. Një a kemi Melodia, një a kemi të lodë atje në radio Fantomë. Pasë me recituve, du me thonë diska, për hirë të sofrës që ta berati. Këve një oda. Shkoj, atër që sot e malë, shkoj një një musafirë. Edhe zakonisht pejët lajqesin, musafirit, mëngjes. Një po a i shko mund, edhe në që me hoa ka një ta hanë ke ka dy, është i kënë gojë. A ti të zëti shpirë, sa në kemi kemi një hisë, ta o ti musafir, ta këtu shkojt nga tek, a i treja fërë ke ka tri taj. Kërë të verësitue një vjetë të gjesh fishtës. Pa mërësisht se unë e kom kryu me drezër. Edhe kjo vjesh në është të kujtë, nuk i do këtë ashtu, po kjo është vjesh këntare, gjersh fishtës. O trima luftetarë, o të bitë e Skënderbeot, kërkon një shqiptarë lirinë me më dheot, mjaftë në rëbëri, vajtje mjera shqipërisht, o djemë rëmë beni pushtë, japë deki ja liri. Katë se me flamurë, marën të darim, përmbish kemi e gurë, lirinë të anëzatit. Ju falënderoj. Unë ka me falendru në person ke unë që atë shkoj, unë ati janë ku ka shkoj, por Asla Krasniqi. Është njeri që ka dhënë kontribut madhë dhe imazhin e luftës në të uqëtës përmes ekspozitave tina ka prezentu në botë se që ka ndonë në Kosovë nga gjenocidi serbë që është bërë. Prandaj edhe falendrej edhe përshëndes që ishte prezent të mesin tonë. Përshëndes një Hajdar Fejzullahu, një shokën tërë, Hajdar Ljubonezën e kom që atje, për këtë kontributin që jep për ne për të libra, për gjitha që ka i shihni, të thene dhe kuruse, që normalisht e kemi si shpitone për mi pregatit atë, mi pregatit, për gëllë i pregatit mje, edhe me volet i pregatit atë. Falinderit për të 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 që këni dho kontribut në periullat e ndryshme me format e juja qëvaret hatat u shefta që për këni lëtu gjithë mund për martë që këtë ditë që sërë t'jemi t'lije dhe t'jemi kështu së kur që jemi balë për balë edhe t'festoj basë karish ditën e prisër. Parim njerë gjithë dhe ju që këni të dha ta që ishën e shkullë. E tani, së dikt ma gjarë dhe basë, e kam qytë. Po që vjenë në kamë dhe burë i rëmë? Dojë me ndruat më sërën të rejtë? Hajde lejtë fjarë në kubë, shkurt, edhe dojë me hellë një valë që të mishë lërgohë pak të zhënë në përë. Ju përshëndes të gjelëve, mirë dita, e përshëndes i Smet Kasni që mërë bërtejt që më ka bëhtesën, qumë sa të këma gjarë e basa nga shtogu, edhe nësi shdo kush e kemë bëmë ka një hapë në këtu. Edhe është ndërë dhe kënaësi që jemi në këtë kullë. Por sët, në këtë kullë dhe ka më sapirë, të në qitë jemi njëtë para pashë. Unë e këmë një këmë tesë për prisën, e lashë. Po kër i papa këta burë të albërë këtu, du me potë për të këtë. Në këtë tokë, në për brejza, bedhë mas brejzi, për një Kosovës, ka ndroë shumë, të selë ka do njetë e për liri, zhënë këmëtarë, zhënë të shmorë këmëtarë, atë dhe të jetë një këmë lu të bashkuar shqiptarë për tu. Të bashkuar shqiptarë për tu. Gjaku ju një të kara, dhënë bje bje dhe s'ka më tha, dhënë bje shrije s'ka më da, dhënë bje borë s'ka më ngri, dhënë përnë ere s'ka më fshi, sepse bedhë histori. Për kësto e shqiptari. Gjaku të kushme të Kosovës, pri raketa të Evropës, huap qjel i rrisë, është bave, dita pa mërësisë, o kula i rrisë, o muët ko që zi, po shqipe hapi kratë, rabi ty, se një gjak, gjukulturë, do të cëndroj në alta mërë. Ndizën nëtë në qilë Kosovës, një bekim nga parëta tokës, bëroj krojët me lakbarët, me shuhet në babalarët. Ju për trija dhe miqtati, po ishkën isës të prapë. Qo,
qau burë të gjemë rëgoven, të apestojmë se pashë kusove. Po e vinë femi të varë, bedë dhe leu se kështali. Shkepi didhë, shkri bora, pa marësi, pita e kusove. Bacë, bacë të grameneti, stranëve më femi të djepi, shkrien këzholi atje që një luge, një mëspopi mësit mure, pashë me zotin e në pëshinë. E ka sa pëshin pa marësi. Të gjithë ne shkemi këtu. Kemë obligim moral njërzërë këntarë, sepse partorën me gajtonë e me pisat e bankë, në rojtën nderin, bërnin, gjuën, kulturën, ardheun, kombin, mi gjitha e në shtarë. Një pa e këtje shumë shumë.
të ndëruar. Dal nga dal, arretëm në fund të këtij edicioni. Por para se me përfunduar, dikush nga familja, sigurisht, ose ne me familjes, dal me falenderuar që kemi ardhur këtu. Rajt, të shkat që je i gatë. Isha marrët me një poezi edhe familia Zeka, që është edhe familje imja. Ju përshëndet të gjithve, të parin Ismet Platicin Loren, që ka zgjedhur policjen dhe bendlinjen e kadrit Zekës, heroit kombit, edhe një adhëtari shumë të madhë për të bërë një fest të plisis e në këtë shtëpinë. Ka jetuar pajazit policka, apo zit policka që kemi qu gjithmonë me plisë barë dhe me plisë barë ka vdekë. Ai ka qenë propozimi jam që këtu të mbarë. Familia tina sapo ma herët me telefonoj edhe thot, ne si familje nuk jemi më pronor të kullës e Katrizekës. Ajo kulli takon kombit shqiptar, jo në Kosovë, jo në Makedoni, jo në Malzi, jo në Shqipri, po kombit shqiptar kudo që është. Në emën të saj më thanë që t'ju përshëndes përzemërsisht të gjithë dhe t'ju falenderoj që keni gjithë kohë, mund edhe gjitha për të nderuar këtë kullë, për të nderuar kombin edhe Katrizekën. Ju falenderit shumë, Ismet Lola, ta faqin borç familja e Katrizekës edhe Gollaku. Shumë falenderit. Pra tani mbrëmim në fund të këtij edicioni, ju përshëndes gjithëve, ju ftoj për një fosë të avojnë për dalim jashtë, libri jashtëm dhe të bëhet, që mërë të sketë fotografi. Pra ndej, ju falimderit që ishi prezent, ju në takoshin erën tjetër edicionin e lejtë, dhe më harë edicionin e lejtë tjetër edicionin jubilar. Ju falimderit.